Në stadiumin durim Qujpin në qytetin e Përmetit, u zhvillua takimi miqësor në breza mes ekipit vendas dhe atit të flamurtarit. Gjatë kësaj ndeshjeje, u përjetuan çaste nostalgjie, kur këto skuadra jepnin spektakël për sportdashësit. Gjë që nuk mungoi dhe aty. Në këtë takim kanë marrë pjesë personalitetet të spikatur të futbollit vlonjat dhe atit përmetar ndër vite. Ndeshja përfundoi me rezultatin 3-1 në favor të veteranëve Vlonjat. Iniciatorët e këtij takimi ish futbollistët Vasil Luruci dhe Sulejman Demollari u shprehën për mikrofonin e RTS Gjirokastra se futbolli është një urë lidhëse që i bashkon njerëzit dhe është madhështore të kujtohet spektakli i dhënë gjatë periudhave të kaluara. Dhe është gjë e bukur kur takohen brezat, sepse futbolli është ajo që bashkon, futbolli është një urë që bashkon jo vetëm futboll, por edhe në aspektin njerëzor, në aspektin shoqëror, në aspektin edukativ për brezat e ri. Dhe me kënaqësi e prit edhe unë të ftes. Rësi kesh dashuri, të kesh të qikë vullnet se të gjitha gjërat bëhen. E rëndësishme është që unë erdhëm për Metë dhe u takova me miqë të vjetër. Është një kënaqësi që ne mblidhemi grup me njëri tjetrin. Unë jam kam një shoqëri, kam qenë drejtari viteve 80-90 flamurtarit dhe ne jemi në shkënaqësi që të mblidhemi sepse ne kujtojmë kohët e shkuara dhe ne japim edhe një mesazh që sporti është për të bashkuar njerëzit, për të dhënë kënaqësi.